është në krizë. Në Iran nuk po lufton Amerika, Izraeli me Iranin, po po lufton Rusia e Kina. Janë ka i testojnë armën mi një popull, mi një popull aty të pafajshëm ndoshta. E unë neve si familje jem i takojna, i takojmë onës djathtizmit, i takojmë Amerikës. Domethonë ti je me Amerikën këtë rast? Me Amerikës, po, nuk i takojmë unë ati, po, këtu tjetër logjikë nuk ka. Bota është luftë, lufta e tretë botnore veç ka... Në prag, po. Në prag. Rusia i ka bo apel qytetarëve nga Kosova largonu se nuk është puna mirë. Qysh kuri, domethonë kjo... E tash, këta e gjetën momentin me hongër. Me u përla nër veti. Që kjo më interesoj shumë, Rusia... Parameno ti një vjet, një vjet, e kanë ngrezë varë popullin me, me bllokada. E që Edhe prap vazhdo bllokada. Kjo bllokadë, po shkojmë zgjedhje, prap e njëjta ka me ndodhë. E po thu ti, Bacali, që Rusia e ka bo thirrje mi tërhek qytetarët e vet po, po, i lexova në disa vene. E bini dash më thirrë, më thirrë në pej Zvicre, e kam një mjek një pashë për turi, tha, po më thot, tha, qështu, qështu, tha, e niva, kur e pova, tha... Se njëjtë ju ka bo thirrje Amerika, Iranit para se mi mshu. E po, na jemi, na jemi në luftë, këta nuk janë gjendje me ulë, me po... Me... Pra ti po thu, Bacali, qysh po muj me të kuptu me atë temën, ma mirë me shku me PDK në koalicion se me çu venin n'zgjedhje. Po ma mirë me shku me... Po ça do të thatë more burrë me PDK, nuk e di sa kërkon PDK-ja. Nuk e di ça kërkon, nuk ja di egon e saja, ça don ajo. Po ma mirë mos me çu venin n'zgjedhje. Ma mirë është mos me çu venin n'zgjedhje, pra edhe në shkon venin n'zgjedhje, ka me kon ma keq. Hala ma keq. Hala ka me kon ma keq. Po bi ka Albini një pesë deputet, ose po pezon po bjen, me mendimin tim ka me shku 80% tash. Mendimi im edhe këtu ka me ja bon, mone në men se diaspora ka me hy pa aeroplanave, kerreve me ardhë, e ka me i terë edhe një herë këta. A menon që ka me lonë zgjedhjet korrik, bashkë kur të vinë? Vallaj, jo, nuk menoj unë në atë, po edhe sot, edhe pa korrik kanë marrë. Edhe sot... E çka do të duhet sipas teje, Bacali, do zgjidhet presidenti, a do të ketë zgjedhje? Jo, unë i shoh zgjedhjet. Zgjedhja? Unë i shoh zgjedhjet, zgjedhjet të arsyeshme. Vetëm me mendoj, gjithë ku mendu dhe ala mendoj, se Amerika i tha ulnu se që kjo që të punën e ka dhe u kry puna. Se ku na që që nërë... Gjynah ky vend me shku për zgjedhje. Me zarf. Fukarallak, o, Bacali. Jo, pa, Ça ki me i bo, ti kur, kur i ki të papërgjegjshëm institucionet, i ki njerëz të politikës të papërgjegjshëm. Mm. Unë tash nuk e di, qysh mund e fajson një parti që i ka 51.10%, mund e fajson një parti e i thu ti, unë jam këtu me 10% a 15, ose 20, unë ti duhe me taku kryetarin shtetit, ti duhe 10 ministri, e, natyrisht që ai nuk donë. E, rikthehemi edhe ne te, te pyetja, më fal që po po të ves shumë, po s'e kam çare, e kam po obligatim më të vet. E çka nëse të thirrin këta prokuroria? Të ka më thirrin, më thirrin prokuroria ti çdo fjalë i flas. Unë e kam dhënë edhe një mendim timin në ato. Çka ka më thonë prokuroria për këtë punë, që as as onër ajo po mend më ka shkuar onër. Po s'ka shatir për të konë, po, jo, po, po në, në këtë kontestin politik si i pushkatum. Konteksti, me konë atje të kishë pushkatum. Kontekst politik, këtu, po, po, kjo një farë forme është, ty, janë ty i bo atentat mi këtë grunë që ka folë këto fjalë. Një farë pushkatimi politik janë ka ja bojnë. Nuk ja kom folë unë, ka, i ka folë kjo. Dhe unë, që kom pas me bo, paramendo ti, një gruje, një familje, një, një politikanje, një kryetare shtetit që e jep djalin thu, edhe shkon në parti ti, unë jam kon inicius me shku ka jetë parti të saj. Se s'e kisha çu kurrë te Donika, as të ata tjetë. E tash, dole, po më thatë, dashti më vralil.